Kryetari I largimi bashkisë së Sarandës, Stefan Çipa e ka cilësuar fyerje. Sondazhin e Partisë Socialiste në bazë të së cilit u përzgjod kandidatura për zgjedhjet e 21 qeshorit. Largohem ose më heq nga kjo detyrë. Një fjalë fyese që ishin që rezultatet ju na nxirnin bile një humbës me rezultate shumë të thella, këtë kjo e fyerje për qytetarët e Sarandës, fyerje për mua, fyerje për antarësinë e Partisë Socialiste, fyerje për gjithë stafin e bashkisë Sarandës që ka shërbyer këtij qyteti. Stefan Çipa në një intervistë për Euronews ka thënë se sondazhi për përzgjedhjen e kandidatit është mbajtur edhe jashtë zonës që përfshin bashkia e Sarandës. Më komunikuan në rrugë informale që këto rezultate kanë dalë ndryshe. Kur fatkeqësisht te sondazhet e fundit nga konstatimi im nuk u shpjeguar asnjë antar I Partisë Socialiste, por qytetarë të ndryshëm që mund të mendojnë bile kanë arritur të thonë kemi pjesë dhe qytetarë të ndryshëm në zona që nuk janë pjesë territorit bashkisë Sarandës dhe sipas tyre Stefan Çipa kishte firo edhe në zona të tjera që s'kam, ku s'kam punuar ato zona, si mundet. Për bashkinë e Sarandës nga e majta është kandiduar Floriana Koka, që do të përballet në këto zgjedhje me rivalin demokrat Krishnik Bozha.